Pas që algat ishin duke në urritur me teprit dhe ishin duke penguar atë ekosistemin e liçenit. Edhe vendosa pse mos mundohem të bëj diçka, një mundësi të jap liçenit që ta riboj, do me thënë të pastrojt liçenit. Ky është Albin Aliu nga Korçova, nxënës në Kolegjin Jahja Kemal në Struk. Përpunimi i letrës nga algat ishte shpikja inovative, me të cilën ai shënoi sukses. Ideja e Albinit i lindi nga fakti se liçeni i Ohrit nuk ishte i pastër. Gjegjësisht, nuk ishte në agjendje që turistët ishin mësuar ta shohin. Kjo ishte arsyeja kryesore që ai filloi hulumtimet për të kuptuar pse liçeni është në këtë gjendje dhe si mund të përmirësohet kjo. Me këtë projekt, jo vetëm që mund të ndihmojmë ekonominë një shteti, do me thënë mund të ndalojmë prerjen e drurve dhe ato para që argjojmë për prerjen, për konsumimin, mirë po mund të ndihmojmë edhe natyrën në të njëjtën mënyrë duke i pastruar liçenin, duke i eliminuar ato të bëmat e keqe të këtyre algave në liçen. Analizat të cilat i kreu Albini në laboratorinë e kolegjit zbuluan se algat, përveç që prodhojnë toksina, shkatërrojnë ekosistemin, si dhe përmbajnën komponim që quhet celulozë. Por çfarë është celuloza? Celuloza, tash që është komponimi kryesor i membranës së tyre, është i njëjti komponim që e përdorin shtetet për të prodhuar letrën. Ato këtë celulozën e marrin nga drujt, e marrin nga bimët, e marrin nga sende që neve me të vërtet na duhen. Përderisa këto algë e pengojnë liçenin dhe në njëjtën kohë janë një substituent i duhur për të kryer një punë siç është prodhimi i letrës, pse mos vrazish dy zogj me një gur siç thon amerikanët? Projekti zgjati rreth 5 muaj dhe nuk mungoi për asnjë moment ndihma e profesorëve dhe shokëve të tij. Kisha një ndihmë të jashtëzakonshme nga mentorim Tamer Salko, gjithashtu edhe shoku im i ngushtë Lisi Zhuta, që asnjë nuk nguroi të vinte me mua në liçen të mbledhim alga, t'i analizojmë ato më pas, por edhe në rast të dështimi kur isha, ishin ato që më ndihmonin mua për të provuar përsëri. Për profesorin, i cili njëkohësisht është edhe mentor i këtij projekti, puna me studentët është e vështirë, por jo edhe me nxënës ambicioz, të cilët mundohen të krijojnë diçka nga asgjë. Por, a kanë motivim dhe kushtet të mjaftueshme për realizim? It's really difficult to motivate these students nowadays because they have a lot of different stuff to entertain them rather than working on some this kind of innovative stuff. Best motivation to show the students that when they do this kind of projects, they get chance to study one in the best universities around the world. Our school, thankfully, we have most of the conditions over here to perform the experiment, to practice the experiment, and to fulfill the students' needs in our school. If by chance, if we don't have those kind of materials or we don't have the device equipment, then we go to our government's institutions. Ky inovacion mundësoi që Albini ta aplikojë në shumë vende. Aplikova unë në disa kompeticione në vende internacionale, në Afrikë, në Golden Climate, edhe në Genius në Amerikë. U pranova të të dyja, por fatkeqësisht nuk i kisha mjetet e duhura të mjaftueshme për të shkuar të dy kompeticione, kështu që zgjodha atë më prestigjozën, e cila ishte në New York, në Amerikë të Geniusi. Atje pata mundësin të aspegoj edhe gjyqtarve që ishin atje dhe ta prezantoj projektin tim me prototipet e duhura dhe letrën dhe kartonin që i kriova, dhe isha, mund të them, i gëzuar me atë rezultat që arrita, që ishte vendi i tretë ose bronzë medal. Albini është admirues i kimisë, ndërsa në gara merë pjesë që nga shkolla filore, por a i nuk lë anash asë shkencat shqoqërore. Prej në shkolla filore kam qenë garues i regullshëm, kam marrë gara në vendet lokale, vend të parë, në rajonale, vend të parë, dhe tani së fundmi mora vendin e tretë në gara shtetërore dhe jam në përzjedhjen e ekipës Maqedonisë për gara internacionale që do ta prezantojnë Maqedoninë në botë. Kam qenë gjithashtu pjesëmarrës i shumë garave siç janë World Scholars Cup ose Olimpia, që më shumë fokusojnë atë në të aftësinë e debatimit, në aftësinë e të shkruarit, kreativitetin e shpjegimit, edhe shumë sende tjera. Albini u ndihmua edhe nga ana e shtetit, më saktë Ministria e Ekologjisë. Por, a do të arrinte një rezultat të tillë nëse do të ishte në gjimnaz publik? E ndjeja të mungesën e
motivimi të gjithë rinis dhe motivimi të gjithë njerëzve për të vazhduar këtë projekte. Përderisa ekziston motivimi, guximi dhe dëshira për të bërë diçka, këtë sukses mund të arrish në çdo farë shkolle dhe në çdo farë programi. Biokimia ose biokimia inxhinierike është njëra nga drejtimet që ai do të zgjedh për studime jashtë vendit. Mirpo, a do të kthehet më pas në vend? Momentalisht i kam kaluar gjithë ato testet të SAT-s, të TOEFL-it, ku me rezultatet larta kam aplikuar në fakultete siç janë MIT, Harvard, Stanford, Dartmouth, do me thënë vendet në Amerikë, në SBA, kur i rënd peshon në vend të vetë, edhe me të vërtet lërja e vatrës tonë është diçka shumë e rënd për ta bërë, mirë po me arsimin që mund ta fitoj në Amerikë ose me diturit që mund t'i fitoj në ato vende, do t'jen një ndër shtyrjet që do të më mundësojnë mua për të kontribuar në të ardhme në vendin ose në Aden që jam tani momentalisht. Albini nuk do të ndalet me kaq. Ai do të realizojë edhe projekte të tjera të cilat do të jenë në favor të natyrës. Letra nuk mund të prodhohet vetëm prej algave, ka milion mënyra tjera që mund të prodhohet, mund të prodhohet prej lëvorës së bananës, mund të prodhohet prej orizit dhe të mbeturave të orizit. Do me thënë, nuk është kjo projekti pari imi ose projekti imi fundit. Ndotja e lartë e ajrit në vend është arsyeja që profesori Salko, së bashku me nxënësit e tij, në projektet e ardhshme do të punoj në këtë drejtim. Already did some of the projects with the air pollution that we have in our Macedonia. We got some certificates, we got some medals in Romania for that. We will work on how to make good filters, not just for the air only, also for the water, because when the air is dirty, the water gets dirty too. Për Albinin, suksesi i rinis është gjithçka, sepse nga ajo varet ardhmëria e vendit. Rinia me të vërtetë është e ardhmja e shtetit ton, edhe për një të ardhme të mirë dhe të suksesshme, duhet rinia të jetë e mirë dhe suksesshme.